Përshëndetje dashur miq, un jam Vikina Kamenica dhe sot jam e ftuar për të bërë si thua një nga nominimet më të rëndësishme të çmimeve kult. Është ajo e këngëtarit lirik të vitit. Dhe në këtë moment ndihem shumë e nderuar të prezantoj kolegët e mi në këtë gjinit të muzikës që është kaq e mrekullueshme, por mbi të gjitha shumë e vështirë dhe mbase kërkon vëmendje më shumë se kaq, por kësaj do t'i lëm të ardhmes. Atëherë regjia më ndihmonte me këngëtarët. Il Vergini me Baron e Scarpia nga opera Tosca e Puccinit. Vazhdojmë me Armando Clogeri me Mario Cavaradossi nga opera Tosca gjithashtu e Puccinit. Mariana Leka në rolin e Amelias nga opera Ballo me Maska e Giuseppe Verdit. Dhe heroina Flora Tosca nga opera Tosca e Giacomo Puccinit.